Mësojmë shkronjat me 4 personazh simpatik. Sa shpejt po jetën treni? Fëmi, a i keni lidhur rripat e sigurimit? Po, po, edhe Bubi. Joni, Vesa, Loki dhe Bubi do të kalojnë shumë aventura. Ata do të mësojnë shumë me njëri tjetrin, por edhe ne do të rgëtohemi me aventurat e tyre dhe do të mësojmë shkronjat e alfabetit. Regjistrohuni në kanalin ton në YouTube për një aventurë të re me Jonin, Vesën, Lokin dhe Bubin.